Intervista e ditës në Radio Ngjallja. Qendra e mësimit të gjuhës greke, krijuar nga Fondacioni Logos, ofron kurse të mësimit të gjuhës greke për të gjitha grupë moshat dhe nivelet. Kurset ofrohen nga profesionistë të njohur dhe të kualifikuar në fushën e mësimdhënies së gjuhës greke dhe me metodat bashkohore. Kurset ofrohen në grupe të vogla pranë mjediseve të Kolegjit Universitar Logos, si dhe online, me tarifat më të mira në treg. Kursi për fëmijët e moshës 6-12 vjeç organizohet me metodat më të njohura të mësimdhënies të bazuara në programe zbavitëse dhe interaktive, përmes lojrave argëtuese dhe video tërheqëse. Kursi për të rriturit ofrohet për të gjitha nivelet duke filluar nga njohurit fillestare e deri tek nivelet e avancuara. Qendra ofron kurse përgatitore për provimin e certifikimit të gjuhës greke, të njohur nga Ministria e Arsimit të Greqisë. Miq të Radio Ngjallja, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në emisionin Intervista e ditës. Sot me mua në studio është koordinatorja didaktike e Qendrës së Gjuhës Greke dhe njëkohësisht pedagoge e gjuhës greke në Departamentin e Gjuhës Greke pranë Kolegjit Universitar Logos, zonjën Aida Zoto. Aida, faleminderit që jemi me mua në studio. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Faktikisht sot do të flasim për qendrën më të re të gjuhës greke, e cila është hapur në kryeqytet. Aida, çfarë është kjo qendër e gjuhës greke dhe çfarë ofron? Po. Qendra e mësimit të gjuhës greke është një qendër e krijuar nga Fondacioni Logos dhe është një qendër e cila ofron mësimin e gjuhës greke, pra kurse të mësimit të gjuhës greke për të gjitha grup moshat dhe nivelet. Gjithashtu, kjo është një qendër që ndihmon për certifikimin e gjuhës greke nga qendra pra Ministrisë së Arsimit të Greqisë në përputhje sigurisht me një marrëveshje midis Fondacionit Logos dhe Qendrës së Gjuhës Greke. Duhet të theksojmë që gjuha greke do të mësohet jo vetëm si një gjuhë huaj, por dhe si një trashëgimi gjuhësore mbi të gjitha. Po, në lidhje me disa fjalë për kurset e gjuhës greke që zhvillohen aty, si organizohet puna? Kurset e gjuhës greke ofrohen nga profesionalistë të njohur dhe të kualifikuar në fushën e mësimdhënies së kësaj gjuhe dhe sigurisht me metodat më bashkohore. Ofrohen kurse në grupe të vogla, pranë mjediseve të Kolegjit Universitar Logos, por edhe përmes platformave online. Qendra organizon kurse vjetore ose në cikle, të cilat ndryshojnë në bazë të kozgjatjes ose intensitetit, por edhe kurse verore, të cilat varen sigurisht nga kërkesat dhe nevojat e studentve. Organizimi i kurseve të gjuhës greke realizohet si pas niveleve gjuhësore A1, A2, B1, B2, C1 dhe C2. Kemi kurse për fëmijët e moshës 6-12 vjeç, i cili organizohet me metodat më të njohura të mësimdhënies, të bazuara në programe zbavitëse dhe interaktive përmes lojrave argëtuese apo dhe videove tërheqëse. Kemi kurs për të rritur, i cili ofrohet në të gjitha nivelet, duke filluar nga njohurit fillestare e deri në nivelet e avancuara, dhe për më tepër, qendra jon ofron kurse përgatitore për provimin e certifikimit të gjuhës greke, që është një provim i njohur nga Ministria e Arsimit të Greqisë. Në përfundim të kurseve, Aida, çfarë përfitojnë studentët në lidhje me certifikatën, çfarë do të na jepni një informacion më tepër? Po, nxënësit që kanë ndjekur kursin me një numër të kufizuar mungesash, marrin një certifikat pjesëmarrje dhe performancës së tyre, pasi ka dhënë sigurisht provimet e përcaktuara në përfundim të kursit dhe rekomandimin nga mësuesi përkatës. Sigurisht, nëse ata dëshirojnë, pas përgatitjes së duhur, mund të marrin pjesë edhe në provimet e gjuhës për certifikimin e gjuhës greke, të provime të cilat organizohen nga qendra e gjuhës greke. Dhe nëse arrin dhe i kalojnë me sukses këto provime, ata do të marrin një certifikim
e cila njihet në nivel ndërkombëtar. Ky certifikat, pra pas përfundimit si shtam të kursit të plot, lëshohet nga Qendra e Gjuhës Greke, i cili është një institucion zyrtar i autorizuar nga Ministria e Arsimit dhe Greqisë për zhvillimin e provimeve për këtë gjuhë. Për më tepër, dua të shpjegoj dhe disa detaje në lidhje me kursit, se cili nivel është i planifikuar dhe i organizuar në 40 orë, 60 minutëse, mësimore, dhe do të realizohet në 2 seanca në javë me kozgjatje 1 orë gjysëm, pra 90 minuta se cila seancë. Ndërsa në lidhje me ditët dhe oraret e përcaktuara për zhvillimin e mësimit të gjuhës greke, sigurisht që ofrohet dhe mundësia e dakordësisë me diskursantëve dhe pedagogëve përkatës. Nëse dëgjuesit e radios Ngjalli apo dikush tjetër dëshiron të regjistrohet në qendrën e kurseve të gjuhës greke, ku mund t'ju gjejmë Aida? Po, kontaktet tona janë numri telefonit 068 22 36 56 6 ose mund të na shkruajnë në emailin ton greekcenter@koulogos.edu.al. Dhe sigurisht mund të na ndjekin dhe në rrjetet tona sociale, Facebook dhe Instagram. Edhe njëherë përsërisim numrin e telefonit për gjithë ju dëgjues që dëshironi të regjistroheni në qendrën e gjuhës greke këtu në kryeqytet. 068-22-36-566. Ju urojmë suksese nëse zgjidhni qendrën e gjuhës greke. Mos harroni, Fondacioni Logos dhe Qendra e Gjuhës Greke mirëpret të gjithë kursantët e interesuar për mësimin e gjuhës greke. Ju falenderojmë. Me ishte qenë kjo një prezentim i shkurtër i qendrës e gjuhës greke këtu në Radio Ngjallje. Ju urojmë dëgjim të këndshëm dhe dëgjojmë sërish nesër. Dëgjuat, intervista e ditës në Radio Ngjallja.